Për shëndetit të dashëm me gjithë mi kesha, ja kur i takuan për sëri për një video të re të gjusë italiane. Sot du të, të marim disa foli që bëjmë për nga foli që kemi marë në fillim, pra qëfar foli është? Në foli të kur nga parlare bët parlato, nga temere bët temuto, e këshu me rallë. Këto foli që du të ledzoj tani jam për jashtim i regullë që mësua më, më parë. Pra, folja fare, në pasat të prosë, do të bëtë fato dhe shëmbulli, pra fare bëj, në të tashmen, fato, pra o fato, kam bërë. Ki kozave të fato i sera, pra qëfar kini bërë djenatën dhe djenbrëm? Prendere, bëtë prezo, pra marë, kam marë. Signore, a prezo gjallë kafe? Signore, pra do të ri, a keni pyr tash më kafën? Me tëre, me Pra me tëre, ko atash me vendos, me kam vendosur. O me lo zukero në lë Pra e kam vën në shqeqerin të kafja. Kjederoj, në bët kjesto. Pyes. Mario, a kjesto skuza Karla. Pra Mario, i korkoj falje Karlës rispondere al passato diventa risposto. Ai risposto alla lettera uh, di Bruno, pra ju përgjigje letrës së so Bruno, rispondere përgjigja, risposto u përgjigja ose janë përgjigjur. Chiudere al passato bëhet chiuso. Ai chiuso la porta a chiave, pra e mbyllë derën me çelës. Aprire, al passato prossimo bot aperto. Perché non vetë aperto la finestra? Se nuk e ke keni hapur dritaren, perdere bot perso ose perduto. Këtë kemi bër. Kujdesni këtu perdere është humb dhe këtu ku e morëm prendere është marr, mos ngatroni. Pra prendere dhe perdere. Mario ha perso il passaporto. Mario ka humbur pasaportën. Dire al pasato prossimo bëhet deto. Pra dire është them, deto kam thënë. Ke koza deto a deto a quel uomo? Pra të fari keni thënë ati burit. Nashere al pasato prossimo bëhet nato. Nato femërore, mashkullore më falni, dhe nata për femëroret. La signorina e nata ad Atene pra zonjusha ka lindur në Athin. Dhe dere bëhet visto, pra shikoj kam par. A vete visto Luka, a e keni par Lukën, skrivere, në pasat o prosim bëhet skrito. Pra o skrito una letera, kam shkruar një letër këto ishin dhe disa nga folje që janë në jetën e përtitshme, por nuk zgjidhohen si pas uh, asaj që kemi marr. Pra nga ato të bëhet uh, nga are më falni të bëhet uh, ato e kështu me radh. Pra janë të veçanta, bëjmë përjashtim nga rregulli i përgjithshëm. Ky është edhe mësimi i ditës së sotme, duke ju uruar dhe një javë të këndshme dhe të bukur. Uh, ju le takim në video të tjera, mos aroni të bëni video së përqim dhe të shpëndani në qofë se dikush tjetë ka nevoj. Parim deri për vëmëndje dhe me rrë dy gjofshem.